Surja At-Tahrim ndalimi. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirëshmit, mëshirëplotit. O profet, përse po ja ndalon vetes atë që ta ka lejuar Allahu? Duke kërkuar të bësh qejfin grave të tua. Allahu është falës dhe mëshirëplot. Allahu ka përcaktuar një mënyrë për të liruar nga betimet tuaja. Allahu është mbrojtës juaj, a i është i gjithdijshmi i urti. Kur i dërguari tregoi një sekret njërës prej grave të ti, ajo e hapi këtë fjalë. Allahu ja zbuloi këtë të dërguarit, i cili një pjesë të këti zbulimi ja tha gruas që ja përhapi sekretin. Kurse pjesën tjetër jo. Kur i dërguar ja tregoi asaj të fshehtën, ajo e pyeti, e kush të ka treguar ty? A i tha, më tregoi i gjithdijshmi, i mirë informuari. Nëse ju të dyja ktheheni të penduara tek Allahu, sepse vërtet që zemrat tuaja pa të ndevijuar, Allahu do t'ju falë. Nëse ju të dyja bashkoheni kundër ti, dijeni se Allahu është mbrojtës i ti, Gjebraili dhe besimtarët e mirë, veç kësaj edhe engjëjt e mbështesin atë. Në qoftë se ai ju ndanë, Zoti i ti mund t'ju zëvendësoj me gra më të mira se ju, muslimane, besimtare, të bindura, të kthyera tek Allahu me pendim, adhuruese të Allahut, agjëruese, të martuara më parë ose të virgjëra. O ju që besoni, ruani veten dhe familjen tuaj nga zjarri, lënda djegëse e të cilit janë njerëzit dhe gurët. Atë e mbikëqyrin engjëj të fuqishëm e të ashpra, të cilët kur nuk i kundërshtojnë urdhrat e Allahut, por i zbatojnë me njëherë ato. O ju që nuk keni besuar, mos u shfajësoni sot në ditën e gjykimit, sepse me të vërtet dënoheni vetëm për veprat që keni bërë. O ju që keni besuar, kthehuni tek Allahu me një pendim të sinqertë, që Zoti juaj t'ju ashlyë gabimet e t'ju shpjerë në kopshte në për të cilat rjedhin lumenj, ditën kur Allahu nuk do t'a turpëroj profetin dhe ata që besuan bashk me atë. Drita e tyre do të shkëlqej para tyre dhe në të gjathët të tyre. Ata do të thonë, o Zoti ynë, përso se dritën tonë dhe falë në ne. Vërtet ti e i fuqishëm për çdo gjë. O profet, luftoj të pafet dhe hipokritët dhe bëhu i ashpër ndaj tyre. Vendbanimi i tyre do të jetë gjehenemi. Sa i shumtuar është ai vendbanim. Allahu ka dhënë si shembull për ata që nuk besojnë gruan e Nuhut dhe gruan e Lutit. Ato ishin të martuara me dy nga ropt tanë të ndershëm dhe i tradhtuan ata. Prandaj, ata nuk mund të mbrojnë as pak nga Allahu ditën e gjykimit, e atyre të dyjave do të thuhet, hyni në zjarr me ata që po hynë. Allahu ka dhënë si shembull për besimtarët gruan e faraonit, kur ajo tha, o Zoti im, ndërtom një banes tek ti në xhennet, më shpëto nga faraoni dhe veprat e tij, dhe më shpëto nga populli keqbërës. Edhe Mërjemen, të bijen e Imranit, e cila ruajti virgjërin e saj, ne frym brenda saj nga shpirti ynë, shpirtin e Isait. Ajo u besoi fjaleve të Zotit të saj dhe librave të ti, e ishte nga të devotshmit.